ka nisur sot seancën e fundit plenare për këtë sesion parlamentar që do të zgjasë deri nesër. Mbledhja filloi me debatet forta, teksa moll sherri u bë raporti vjetor i KLSH-s. Nesër votohen dhe ndryshimet në kodin zgjedhor. Trendi i rritjes i numrit të turistëve në vendin tonë konfirmohet edhe në muajin qershor. Sipas Instat, gjatë muajit që lan pas, Shqipërinë vizituan rreth 2 milion shtetas, ose 21.5% më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë. Pëson një rënje të ndjeshme çmimi i arrit të zi në tregjet ndërkombëtare. Një fuqi nafte e papërpunuar në bursa këtë të mërkur po shitet 5 deri në 6 dollar më pak se sa disa ditë më parë. Prokuroria e posaçme përfundon hetime dhe çon në gjyq 19 arrestuarit e dosjes Metamorfoza 2. Ata akuzohen për përfshirje në trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, sigurim të kushteve për vrasje dhe pastrim parash. Shëndetësia, inxhinieria dhe teknologjia cilësohen nga ekspertët si fushat që kanë nevojat më të mëdha për punonjës. Ndaj, ata u sugjerojnë maturantëve që në përzgjedhjen e programeve të studimit të përshtasin pasionet me nevojat e tregut të punës. Kreu i shtëpisë së bardhë Joe Biden tregon arsyet e tërheqjes nga gara presidenciale. Në fjalimin e tij të parë pas këtij vendimi, ai tha se sakrifikoi ambicjet personale për demokracinë e Amerikës. Puna kërkimore për fjalorin e ri të gjuhës shqipe ka hyrë në fazën e redaktimit të 200.000 fjalëve të mbledhura nga grupi i hartuesve në Akademinë e Shkencave. Fjalori 4 i gjuhës sonë amtare pritet botohet vitin e ardhshëm.